së Zotit, se është tim pak më nxit. Me që shumë skeptik thonë me që Mustafa Nano nuk beson për shkakun e Zot, a mund të ketë qenë ai ndonjë rasti e prindërve tij? Rasti e prindërve tuaj për shkakun. Rastisht ata më të kriju ti më të bë. Po rastisht, po sigurisht rastisht jam. Domthonjë që e kanë mendu, jo që e kanë planifikuar. Jo, këtë nuk e di, nuk e kam pyet. Edhe sigur ta kanë mendu, nuk është se kanë mendu që të bëjnë një Mustafa Nano se çfarë mëson. Jo, sigurisht. Po. Edhe fëmijët e mi, unë kam bër, e kam menduar, të bër fëmijët e mi. Por fëmijët e mi janë bërë në mënyrë të caktuar. Po sigurisht. Dhe është një janë produkte rastësore. Por sigurisht Nano ti pajtohesh me këtë ide që gjithçka lind nga diçka. Vëdi, përderisa nuk e kemi dhënë përgjigje pyetjes bota si ka lindur. Se nuk ka i përgjigje. Është e mistershme dhe kjo bën shumë njerëz të mendojnë, do të thonë që duhet të ketë një zot. Edhe mua më mendoj. Prindet që nga Big Bang-ut e kështu. Okej, bro, edhe teoria Big Bang-ut të ngroh më pas se teoria e Zotit, do të si thua të bind më pas se teoria e Zotit. Pra janë është e mistershme kjo punë. Prandaj përsëri edhe një herë, prandaj unë e evitoj. Një njerëz që do të diskutojë me mua lidhur me pyetjen, ekziston apo s'ekziston Zoti? Unë këtë të zgjidhim me shmang. Po. Nuk kam çfarë të them. Pelon pro këtim, po dalmi tek deklaratat tua që thash pak më herët janë deklarata kontraverse. Ti